أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندرأي الله نمضروار بريتين ديم ذا فالي كركوي دشموي سسكوتا ذروار تيتر ممريد بوس الله ذا محمد صلى الله عليه وسلم اشتراب ذا درقورتي. Falenderojmë Allahun në madhruar i cili na mësoi të jemi prapë së bashku në një vend ku përmendet emri i Allahut, vend ku mësohet dini i Allahut, vend ku Allahu i madhruar lëshon mëshirën e tij mbi banorët e atij vendi. Lutim Allahun në madhruar që të na bëj prej atyre të cilët kërkojmë dije, marrim dije të pastër dhe praktikojmë atë dije të pastër dhe i thrasim njerëzit në atë dije të pastër. Nga ligjërata e kaluar kemi folur për moralin e mirë dhe sjelljen e mirë me të tjerët në vargun e ligjëratave, ashtu siç jeti me Allahun, ashtu Allahu është me ty. Ndërsa sot do të vazhdojmë prapë me ligjëratën e sodit, po me këtë temë. Allahu i madhruar i ka bashkuar, apo i ka barazuar, apo i ka vendosë paralel drejtat e robëve me të drejtat e ti. Vetëm kjo të regon se sjellja ju ndaj robit qëfar vlerë ka. Allah i madhruar në Kur'anin e ti famlar thot, wa eqimu salata wa atu zekat. Wa eqimu salat wa atu zekat. Thot falin namazin dhe jep në zekatin. Që janë dy obligimet e muslimanit. Këto dy obligime, njëra ka të bëj me Allahun, ndërsa tjetra ka të bëj me njerëzit. Do më thonë, Allahu i ka madhruar, i ka bashkuar çdo herë. Namazin, si vepër që muslimani është obliguar ta kryjë, që bëhet për Allahun e madhruar. Dhe zekatin, që muslimani e ka për obligim me dhonë, mirë po, ka të bëj me njerion, me krijesën. Nuk e di a është qartë çështja apo jo. Argumentimi me këtë ajet Kur'anit. Allah i ka bashku dy gjëra. I ka bashku dy gjëra. Njërën që ka të bëj me Allahun, edhe tjetërën që ka të bëj me krijesat. Ka thonë falin e mozën dhe jep në zekatin. Dyat zbashku, i ka përmend dyat zbashku. Në shumicën e rasteve, kur përmendet zekati, është i lidhë me namazin. Wa aqimu salat wa atu zekat. Ata që falin namazin dhe japin zekatin. Ata që falin namazin dhe japin zekatin. Kjo të regon për vlerën e madhe që ka, si e lënë ndaj tjerëve. Pse? Ti e si musliman, kër e jep zekatin, dikujna, ti e të usil mirë me ta. Ndërsa namazi është për Allahun. Dhe më thonë është një bashkim, nga se të dyat kanë vlerë të madhe tek Allahu dhe Allahu i ka përmend paralel njërin me tjetër. Për vlerën e madhe që kanë tek Allahu. Allahu i madhruar në Kur'anin e tij thotë: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Adhuroni Allahun dhe mos e shoqëroni me të asgjë. "Wa bil walidayni ihsana." Dhe silluni mirë me të prindrit. وبذي القربى واليتامى والمساكين وجار ذي القربى وجار الجنوب وصاحب بالجنب فت vazhdon që sjellë mirë me prindërit, u pastaj sjellë mirë me të afërt, me jetimin, me fëmijën, me atë fukaron. Gjitha këto e ka përmend kur një pjesë të jetës përpara ka thonë adhuroj Allahun mos i bësh shok atij. Pastaj ka thonë trego sjellje të mirë me prindrit, me fshinjët, me dvarfrit, me skamnoret, me, i ka përmend gjitha kategori tjera. Përshkrimi Allahot, apo përmendje Allahot, këtë në dy veprave paralele, njëna me tjetërën, të regon se qëfar peshët të madhe, këtë e këllahu, sjelja, e robit, ndaj krijesave, në njërë që Allahu si krijuës sillet mirë me ato krijesa. Një regull tjetër që ka të bëjmë me këta është se Allah i madhruar ka ba që
shpërblimin ati cili sillet mirë me krijesat e ti, e ka bo sikur shpërblimin që krijesa e bëndaj Allahut madhruar. Tek Allahu madhruar është e njëjtë shpërblimi, sikur ti kur e bën një vepër tek Allahu, sikur ti kur e bën një vepër ndaj njerëzve, shpërblimi është i njëjtë tek Allahu. Shpërblimi është i njëjtë tek Allahu. Sikur ti kur një vepër adhuron Allahun, për shembull ti e fal namazin. Shembull e fal namazin. Njëtën kohë e jep zekatin dhe thirrës njerëzit në rrugën e Allahut. E para, namazi është për ty dhe për Allahun. Ndërsa zekati edhe ndihma njerëzve, daveti që e bën, kjo ka të bëjë me tjerë. Mirë pa Allahu i madhruar i ka përmend këto gjona paralele, në mënyrë që me tregu vlerën e sjelljes të mirë ndaj tjetrën, ndaj tjerëve. Për shembull, ta marrim një shembull. Nëse një musliman, me dijet pak, falë namaz e adhuron Allahun, në shpit vetë nuk ka shumë probleme. Kur lindin problemet? Problemet lindin atër kur të këj muslimone, që është namazli, edhe është praktiku si islamit, bënda vetë e thirë tjertë. Atër lindin problemet. Si dhe sa është të falë të shpia vetë, atër nuk lindin problemet. Problemet lindin kur i thirë njerëzit në islam, kur i thirë njerëzit në sunet. Ta morëm një shembull më praktik tjetër. Nëse na, si musliman, mundohemi që ta çojmë traditën e namazit dhe islamit siç ka qenë deri tash, s'kemi pas probleme. Në gjitha xhamiat kemi pas çel. S'kemi pas probleme me asnjë hoxh, me asnjë xhamat. Kur ata kanë filluar problemet me neve atë? Atëherë na kur mundohemi me sjell sunetin e pejgamberit e islam në veten tonë, shoqërinë tonë, familjen tonë. Atëherë kanë filluar problemet apo? Pse kanë filluar atë problemet? Nga se ti e tuko bot dishka për robrit e ti, për robrit e Allah, për robrit tjerë, për krijesa tjera e të bot dishka. Për ata edhe e kishë shpërblimin të ka Allah i madhruar, matë madhë, se sa një vejë për që e bën ti për Allahun e madhruar, që ka të bëj vetë me ty edhe me Allahun. E falë namazën, te jebë, zekatën, agjëranë, për te jetu nejë në shpi. Nuk s'kime pas asë prova, s'kime pas asë gjë. Mirë për momentit që ti del prej shtëpisë, edhe fillon mi thirr njerëzit, ndinë të Allah, fillon mi thirr njerëzit në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë kanë me fillu edhe problemet edhe më ushtua. Kanë me fillu edhe problemet më ushtu nga se ti ke kaluar në një fazë tjetër ku i te kalon ato mundësit rrethit cilët jetojnë. Gjithashtu definicion tjetër i sjelljes të mirë ndaj robit, në mënyrë që Allahu sillet me tyje mirë, është që është obligim apo është kusht që në raporte me njerëzit duhet të plotësohen dy kushte. Kjo nuk ka të bëjë vetëm namazën, edhe në zekat, edhe në agjerim, edhe në haqë. Kjo ka të bëjë njetën e muslimon në përgjësi. Kushti parë është sinceriteti dhe kushti dytë është pasimi pejgamberit sallallahu alejhi vesalam. Kjo nuk ka të bëjë vetëm në ibadetet tona. Jo, kjo ka të bëjë edhe në sjelljen me tjerë, në raport me tjerë. Kjo ka të bëjë edhe në raport me tjerë. Nëse dojmë ne që sot të kemi rezultate dhe të kemi raportet mira me njerëzit, në njërë që Allah i madhruat këtë raportet mira me neve, na pa tjetër se duhet i kemi në hatra në mendje këto dy kushte. Sinceritetin në Allahun dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A thua, a kena shembull për këta apo jo? A kena argumente për këta që thamë apo jo? Allah i madhruar në Kuranin e ti thët, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Inma nut'imukum liwajhi Allah, la nuridu minkum jazaan wa la shakura. Allahu në këtë ajet në ka të regu dhe në ka thonë, kërë të imunët ta'ama la hubbihi, dhe jo shenë
i japin atyne ushqim nga dashuria që kanë për ta, miskinin, jetimin, esira. Miskin ai është që i varfër, e jetimin edhe atë dëbërgosrit apo ati cili është në kushtet të randa. Innama nutimukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Me të vërtet, na jemi të indimu ata, jemi të jëshu ata për hirë të Allahot. Nuk po dojmë për tyne, as dëmë shpërblem, as falemderim, as shpërblim, as asgjë. Kjo është e kategorie njerëzve që janë sjellë mirë me njerëzit, sillen mirë me njerëzit dhe Allah i madhruar sillet mirë me ta. Po nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a kena argumente për këto që thamë apo ja? Kemi hadithin e Abdullah ibn Omerit, i cili thotë se kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë. Hadithi është shumë i gjatë. Edhe hadithin gjithë e dini, ma më rëmanja, se e dini, nga se është hadith që përmendën shumë herë. Transmetohet nga Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhu, thotë se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thonë, apo e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili ka thonë. Kanë dalë në them apo në shëtitje tre njerëz që kanë qenë para juve, para gjeneratë e era. Edhe i kanë zonë nata, i ndalë me një shpel. Gjatë qëndrimin shpel, ka ro një gurë dhe ju kanë byllë dera e shpelës. Atëherë, njëni për ty në më ka thonë, ti lutim Allahot madhruar me tri, me se cili ti lutim me një vepër që ka bu, por Allahot në madhruar mënyrë që Allah i madhruar në letësoj ndaljen nga kjo shpel. Është luti pari, i cili e dimi, adith është shumë i qartë, i ka thonë, i ka drejtu Allah i madhruar, i ka thonë, o zote, ka thonë, i kom pleqt, i kom prendrit pleqt. Dhe gjdo herë aty në ju kom dhonë, ju kom përparsi dhe ju kom dhonë, o shem para fëmijëve dhe familjes. Thot një natë, kom shku me o përgadit ushimin, me mjel lopt, apo dishka në gjeshme. Thot, kur jim këthuje më vënu pa, kur jim këthuje, prindrit kanë fjetë. Thot, i kum najtë atë, dere sa i nëzgjurë, nuk kum hongër, as nuk kum dhonë familjës të eme. Thot, o Allah, këtë vej për e kum bo për hirë tonden, atëherë hapna dere në po largohë e gurin. Êshtë largu, guri, ka livrit guri, mirë po prapë, nuk ka qenë mundësia për medalja ashtë. I dyti ka thonë, o, zoti madhë. Ka thonë, e ku pas një qikë të agjes. Thotë, e konë shumë e bukur. Thotë, e konë kërku me martu, edhe thotë, nuk më kanë dhonë. Ska më pranu mu martu me muë. Thotë, edhe ka osjel situata, thotë, që ka pas varfri shumë të madhe. Thotë, nuk më pas pasuri. Thotë, edhe e ka orë më mli bërsh muë. Thotë, i këmë thonë, po të epi bërgjë, me një kusht, nëse flanë me mua. Thotë, nga gjenja vështirë që ka posa jo, thotë, ka pranua. Mirë, po thotë, para se me dosh, me fillu me bo mardhanje, thotë, më ka thonë, ki frika në Allahot, apo si po merë dishka shka nuk është e drejt e jotja. Thotë, edhe im largu e këmë lanë. Thotë, o zotë, nëse këmë bo këtë vej për përgjitonden, hapë në derën. Oshtë hapë derë edhe oshtë qirë pa. I treti, mirë po prapë mundësia për medalja. I treti, ka thonë o zotim, ka thonë i kumë posë do qiragji, do punëtor. Thotë edhe, kur e kumë do, ka ndosh me shkue, njënë të të pjesin e vetë, ka shkue dhe së në ka marë. Thotë edhe, atë pjesin e tina, thotë në kumë punu me ta, e kumë shfrëzue, thotë kur u këthy mas një kohë, ka thonë o zotëria e me pjesin teme që të kanë. Këmë thonë, ja, mere këtë lugin, kjo është e jotja. Ka thonë, apo talësh me mua? Këmë thonë, ja, kjo është krejt e jotja, me dele, apo me dhia, apo me deve. Ka thonë, është gjithë e jote. Ka thonë, ka marë dhe ka isë, ma kalon asë një heqë. Ka thonë, o zotë, nëse këtë punë e këmë bo për hirtanden, shlirana largohë e këtë guri që të dalme. Është largu guri dhe ka ndalë. Qëka përfitujmë nga këtë hadithi pejgamberit e sa? Bashkë për në temën tonë. Kjo hadith është për në temën tonë. Pse? Nga se këta njerëzi si në cilë mirë me Allahu në madhruar, Allahu, me, si në cilë mirë me kryesat,
e Allahut me njerëzit, Allahu e sjell mirë me ta edhe ka mundsu me dalë jashtë. E pare, a tham, i ka prit prendrit, respektin dhe i prendrit, është sjell mirë me prend, Allahu e ka livrit. E dyti, i ka tutë zotës, ka ranë zina, në moralitet, ka bove për të mirë, o sjell mirë ndaj asoj grues, ndaj asoj femrës, edhe Allahu e ka largua. Edhe i treti me trekti. Kjo nën kupton se, o musliman, na një qështje du të me kuptue, ashtu si na sillemi me njerëzit, ashtu Allahu ka mos sjell me neve. Mos harrojmë kur, se vallahi çashtu qysh na sjellim me njerëzit, Allahu i madhruar ka mi përgatit njerëz dhe ka mi pru njerëzit rreth neve që mos sjell njerëzit në të formë me neve. Mos të mendojmë, mos tojmë që valla dikushe s'po mgojnë fëmija, s'po më respektojnë fëmija, s'po më respektojnë gruja, s'po mgojnë gruja. Ja shikoj vetën ti, si e të sjellti me njerëz? Çfarë sjellje të bëti me shefin tanë? Çfarë sjellje të bëmë me punëtorin tanë? Çfarë sjellje të bëmë me mësuesin tanë? Çfarë sjellje të bëmë me edukatorin tanë? Çfarë sjellje kë me hoxhën tanë? Po Allahu çashtu ka me të pru njerëzit mos sjellin ndaj teje. Nëse din don që Allahu mos sjell mirë me ty dhe me të pru njerëzit afër teje që mos sjell ata mirë me ty, ti do të mos sjell mirë me ty. Kësë Allahu nuk ka me t'i pru rrethonat, nuk ka me t'i sjell rrethonat, ty e mu sjell mirë ndaj te, kur ti, si t'u sjell mirë ndaj tjetëri. Për ata du t'kemi shumë kujdes. Transmetohet nga Ebi Auni, thot, kanë el-hajri dhe el-taqahu ju sa badu hum badin bi thelathe, o edhe gabu këtë bë badu hum ila badu. Ebi Auni, thot, njerëzit e mirë, kërë në konë për para, thëtë kërë u takonin me zveti, e prasesh një një tjetërin me tri gjanë. Po thëtë kërë nuk u shifshin shpesh, thëtë i shkrujsh një një tjetërit për qëto tri gjanë. I shkrujsh një një tjetërit për këto tri gjanë. Thëtë e para atyre është, men amel e leja kërëti ka fallahu dë njahu. Thëtë kush punon për ahiretin, Allahu i mjafton atina për këtë dënjo. Kush punon për ahiretin, Allahu i mjafton atina për këtë dënjo. E dyta, thot, o men aslaha fima bejnehu e bejne Allah, këfë Allahu në nësë. Thot edhe kush e përmisan vetën, mes vetës vetë dhe Allahot, Allahu i mjafton për njerëzit tjerë. Dhe e treta, thot kush e përmisan fshetësin e vetë, apo të mfshetën e vetë, Allahu i madhruar ja përmison ato shkashte si përfaqen e ti. Allahu, nëse nalë me i këshurë me qëto tri pika, kishme me qenë njerëzit ma të lumëtër në këtë botë, edhe nuk kishme me pas kur probleme dishka. Kjo këtë bëj me pjesën e parë, me sinceritetin Allahu në madhruar. Bërsa me pjesën e dytë, praktikimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhruar në Kur'an thotë, e që ka të bëj me sjelljen tonë ndaj njerëzve, ndaj krijesave, që ka të bëj me sjelljen tonë ndaj krijesave. Allahu i madhruar në Kur'an thotë, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harja mimma qadait wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, thotë për Allahun, nuk kanë besuar, deri sa të marrin gjykatë për ato çështje që kanë të bëjnë, që kanë probleme me vetë, thumë la yajidu fi anfusihim harajan. Edhe kur ta marrin këtë gjykatë, Allahu në madhruar, pastaj në zemrat e tyre mos kanë më dyshime. Harajan mimma qadait wa sallimu taslima, mirë po, ti je nënshtruar plotësisht. Allahu i madhruar në këtë ajet ka dëshmë na treguar një qështë e shumë rëndësi. Ashtu si që të përmenë edhe Shekhu l-Islam Ibn Taymija, Allahu i mëshiroft, i cili thot, është e ditur të këtë gjithë muslimanë se jemi të obliguar që gjukas të kemi pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem në çdo çështje të kësaj bote dhe të fesë. Në çdo çështje që ka të bëjë
bazamentat apo çdo çështje që ka të bëj edhe me degët e saj. Nga se hajri gjitha e mira, kësaj botës dhe ahiretit është aty ku ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ajo te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është e mira dhe është e mbarë. Allahu i madhruar në Kur'anin e tij famlar thotë: Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Thot idha tanaza'tum fi shay'in, nëse keni probleme mos marrveshje me vetë, farudduhu ila Allah wa rasulihi, atërat çështje gjokone tek Allahu dhe dërguari i tij, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, nëse besoni në Allahun dhe ditën e gjykimit, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, e kjo është më e mirë dhe më e qartë për juve. Nëse në jetën tonë të përditshme, qoftë familje, qoftë problemet e kësaj bote, qoftë problemet e ahiretit, qoftë sjelljet tona me tjerë, nëse ndalmi dhe i shikojmë apo i peshojmë me këtë ajet të Kur'anit, vallahi kemi me dalë çdo herë prej çdo vështirësie me lehtësime të mëdha. Allahu i madhruar në ajet të Kur'anit ka thonë, kur të keni probleme diçka, kur të keni mos marrveshje, thot atëherë këto probleme, këto mos marrveshje, thot drejtoni ku? Qitni kanarën, qitni në gjysh tek Allahu dhe tek i dërguari. Peshoni këto vepra në Kur'an dhe në sunet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, nëse jeni prej atyre të cilët e besoni Allahun dhe ditën e gjykimit. A jemi në ata që besojmë Allahun dhe ditën e gjykimit? Po. Atëherë pse problemet tona kur i kemi nuk mundohemi të zgjedhme sipas Kur'anit dhe sunetit? Për çka? Përse për një çështje kur ka gjykuar Allahu dhe i dërguar e ti, mundohemi na me gjithë gjithë tjetër? Kur Allah i madhruar në ka përmend në Kur'an dhe ka thonë, kur Allah i madhruar e cakton një çështje, atër muslimonit nuk i jetë hapsir tjetër që me mundu me gjithë një gjithë tjetër. Pse? A është të mëpse, për në do këtë pak e vështirë, po mundohemi të marrë lecime, apo ku është problemi? Si ka mundësi me ndodhë kjo, tek një gjenerat që pretendojmë se dojmë Allahun dhe pejgamberin. Si ka mundësina që po pretendojmë se dojmë Allahun dhe pejgamberin dhe prapë të bëjmë vepra të cilat e hidhrojnë Allahun dhe e hidhrojnë pejgamberin. Si kena mundësina me arrit, apo si kena mundësina me besu vetës dhe me qenë ka sigur se jemi në rrugë drejt dhe rrugë të marë, kur në qështet dhe problemet tona nuk mundohemi me gjithë si pas Kur'anit dhe sunetit. Vallaj, nëse dojmi që Allah o cilët mirë me neve, pa tjetër që na duhet cilët me mirë me krejësat e tim. Me gjdo kënd, mirë po, për përsi pas të e kanë ata që janë matafrët, ata që janë edukatorët e tu, ata që janë hëgjallarët e tu, ata që janë prindrit e tu, ata, këto krejta kanë për përsi. Mirë po, nuk gëzojmë asë njëherë që t'i apë me hapsirë vetës dhe cilët me kënd dhe krejësat ti. Nga se e kemi në menjen tonë dhe në bindjen tonë të plotë se ashtu sish ne silmi me krijesat e Allahut, ashtu edhe Allahu silet me neve. O shumë për çudi, subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me një hadith kutsi ku Allah i madhruar ka thonë, enfek, unfek alejk. Jep, unë të jepi ty. Subhanallah, në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith kutsi, në ka dregu nga Allahu i madhruar, se shumë është të qarë. O musliman, ti apo do mu sjell mirë me ndihmën e fukarave, po Allahu që është më i pastri, ka më dhënë ty. Po hadith kutsi është. Si ka mundësi me dështu hadith kutsi? Ja, hadith kutsi nuk dështon, as nuk ndryshon, a është premtimi i Allahut. Mirë, po problemi është se na se këna kuptu mirë hala. Problemi është të këna se ne nuk e këna kuptu mirë hala. Allahu në këtë hadith ka thonë, enfek, unë fek alej. Jep, unë e t'jep i ty. Që i bjenë, sjellu mirë ti, unë e ku më sjellu mirë me ty.
Dhurati, unë e ku me dhuru. Sillu mirë ti, unë e ku me sillu mirë ndaj ti. Kjo është shumë e qartë. Allah i madhruar po na tregon dhe po na thot. Jep ti, ndihmoje në të varfër, ndihmoje në botim, ndihmoje në diçka, Allahu ka më ndihmu ty. Pse po shpërndimi Allahut, Allahu nuk e them për ndihmën e vet. Mirë po na prap, mbesmi me atë frikën e shejtanit që shejtani është dërë në angushtë atje, mos jep se keni me vetë në varfër. Nga se kjo është qëllimi shejtanit i cilë është dërë në frikësan me varfëri. Nësa jetën, nësa ditën e ka të regua Allahu, i madhruar për shpërblimin atyre që jepë, për shpërblimin atyre që dhurojnë nga se Allahu e shumë fishonat pasuri. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk pasurohet, nuk paksohet pasuria duke dhënë zaka. Duke dhënë sadok, nuk paksohet pasuria, vetëm se shtohet. Nga se Allahu i madhruar ka më ndonë ma shumë se ti që i jep dikujna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.